Duket se 5 shtetet e bashkimit e Europian që nuk e ka njohur ende Kosovën, po lëvizin nga pozicioni i tyre. Kosova është tashmë realiteti i ri i hartës politike në Ballkan që nuk mund t'i njohrohet edhe nga këto 5 vende, Rumania, Spanja, Greqia, Shqipro dhe Slovakia. Sinjale për një ndryshim qëndrimi kanë ardhur ditët e fundit edhe nga Kosova, por edhe nga Shqipria. Vetëm pak ditë më parë në Tiranë, kryeministri rumun Viktor Ponta do të deklaronte në konferencën për mediat me homologun e tij shqiptar Edi Rama se një Kosovë dhe një Serbi anëtare e Bashkimit Evropian do të jetë zgjidhja më e mirë. Në fakt, kjo është dhe ardhmja për gjithë rajonin. Deklarata për të tjera sinjale të ngjashme vjen nga Prishtina, ku zëvendës ministri i punëve të jashtme Petrit Selimi ka thënë se brenda një viti disa nga 5 shtetet e Bashkimit Evropian, të cilat nuk e kanë njohur Kosovën, pritet të lëvizin drejtnjohjes së saj. Selimi ka deklaruar se kohët e fundit Republika e Kosovës ka përparuar marrëdhëniet me këto vende në çdo fushë të bashkëpunimit. Nuk ka arsye të dyshohet se brenda një viti Kosova do të jetë e njohur edhe nga disa prej këtyre shteteve të Bashkimit Evropian, ka thënë Selimi. Ministria e Punëve të Jashtme dhe partnerët tanë kemi organizuar vizitën e Odës ekonomike në Greqi, vizitën e deputetëve të Kosovës në Rumani, si dhe vizita të shoqërisë civile në Shqipro. Në Slovaki kemi dërguar disa delegacione drejt anëtarëve dhe të gjitha këto përpjekje diplomatike në muajt në vijim pritet të sjellin rezultate konkrete, ka deklaruar zëvendës ministri i Jashtëm i Kosovës. Selimi ka folur për ndryshime rrënjësore në procesin e integrimit të Kosovës në Bashkimin Evropian, përfshirë dhe arritjen e konsensusit për njohje, por në fjalën e tij nuk ka përmendur Greqinë, vend që mban presidencën e rradhës Bashkimit Evropian, pjesë e 5 vendeve që nuk e njeh ende Kosovën.